Përshëndetje, shikues të ndëruar, jeni me edicionin e lajmeve të orës 12 në televizionin e Kosovës. Ligji për rimëkëmbjen ekonomike është dekretuar dje në zyrën e presidencës, ka njoftuar për RTK-n Bekim Kupina, këshilltari presidentës në detyrë. Pas dekretimit, ligji pritet të publikohet në gazetën zyrtare dhe më pas nisin procedurat për tërheqjen e 10% shit nga trusti. Ligji për rimëkëmbje ekonomike u përmend qysh para 6 muajsh, por hapa konkret për jetësimin e ti u morën ditën e premte, kur pas shumë përpjekjeve kaloi në kuvendin e Kosovës. Kryetari i LDK-s Isa Mustafa ka vazhduar me kritika kundër studimit të Parlamentit Evropian të publikuar dje. Mustafa në postimin e tij ka shkruar se ky studim është gënjeshtër, kombëtar e ndërkombëtar, transmeton Index Online. Ai raportin e ka quajtur pamflet me plot paragjykime e gënjeshtra. Tutje, ai këtë studim e ka lidhur me lëvizjen vetëvendosje dhe e ka quajtur përpjekje denigruese e poshtruese Partisë së Kurdit. Reagimi i Mustafës vjen pasi dje është prezantuar në Parlamentin Evropian një studim mbi rolin e lajmeve të rreme në Ballkanin Perëndimor, i cili thoshte se fenomeni i dezinformimit në Kosovë ka pasur implikime të drejtpërdrejta politike që shkaktuan edhe rënjen e qeverisë Albin Kurtit. Dokumenti shpjegon angazhimin e presidentit të Shteteve të Bashkuara, Donald Trump, dhe emrimin e të dërguarit të tij të posaçëm për bisedimet Richard Grenell në rrëzimin e qeverisë Kurti. Qendra e transfuzionit të gjakut në Prishtinë nuk ka mjaftueshëm rezerva të dozave të gjakut, ka konfirmuar doktor Esha Hadije Mahmutaj. Tutje ajo tha se në këtë qendër çdo 15 minuta kërkohet një dozë gjaku. Doktor Esha Mahmutaj theksoi se përmes gjakut nuk transmetohet virusi, prandaj secili person që është i shëndosh mund të turojë gjak. Kurse Blerim Latifi, vullnetar, apelon të të gjithë qytetarët që janë të shëndosh të turojnë gjak, sepse nuk ka ndjenjë më të mirë se të shpëtosh jetë. Pandemia ka ndiku shumë në zbukdimin e dhurimit të gjakut, si që dim shkaku i situatës, se ne kemi këtë plan programin vjetor që i bojmë për organizimet e dhurimit të gjakut, pra për grumbullimin e gjakut. Po për shkak pandemis nuk kemi mujtë me i realizu atë plan program. Fatmirësisht, mu i me thonë që gjaku, për mes gjakut nuk transmitohet virusi. Prandaj, dhurusët e gjakut, e kemi trajtimin e dhurusëve të gjakut, kemi pyetësorin standard, po kemi edhe pyetësorin për COVID, që kemi rregullat që shi përdor gjithë bota, cilët dhurusë pranohen dhe cilët refuzohen. Avokati i popullit Naim Çelaj thot se pas kalimit të situatës me pandeminë pret fluks më të madh të qytetarëve sa i përket ankesave. Ndërsa shton se prej ankesave që kanë planuar nga terreni deri më tash ka pasur shkelje si në fazën fillestare të aplikimit të masave kundër pandemisë me kufizimin e lëvizjes. Unë pres edhe kjo është e logjikshme që pas kalimit të kësaj situate ka me pas një fluks të ankesave dhe të kërkesave nga qytetarët. Te pas parasysh që masat që janë marrë në kohën e pandemis, jo çdo herë kanë qenë të analizuara mirë dhe të përshtatshme për me respektu të gjithë qytetarët në njërë barabart. E kam fjallën edhe për masat për mbështetje dhe për rimëkëmbje, nga se ka kategoritë të caktuar qytetarëve që janë në vështërsi dhe nuk janë trajtu të barabart me pjesën tjetër në mbështetje vendim nga shteti. Gratë kosovare përveç pandemis, këtë vit janë përcjell edhe me një sër problematikash. Adelina Berisha nga Rrjeti i Grave të Kosovës ka treguar se sfidë për gratë gjatë pandemis ka qenë shkputja e kontratës së punës. Po ashtu, Berisha ka thënë se gjatë këtyre muajve, sidomos gjatë karantinës, ka pasur mbi 30% rritje të rasteve të dhunës ndaj grave. Gratë kosovare janë ballafaqur me përveç këtij problemi gjeneral me cilin janë ballafaqur secili qytetar i Kosovës. Gjatë kësaj periudhe kemi pas fatkeqësisht rritje të numrit të raportimeve të rasteve të dhunës në familje, sidomos veçanërisht gjatë kohës së karantinës, kohës së izolimit, prej dhënave zyrtare jemi njoftuar që mbi 30% janë rrit numri i raportimeve të prjetimeve të dhunës në familje, do me thonë nga qytetarët në institucione vendore. Në anën tjetër kemi pas raste kur grave ju janë shkëputur kontratat e punës dhe ato janë balafaqu, do të thotë edhe me një problem shtesë
e dim që ky problem do shta i ka prik edhe burrat, mirë po marë parasysh që gratë e përbëjnë shumë pak përqindjen e forcës punëtore, kjo edhe ma shumë e ka dëmtu pjesëmarrjen e grave në tregun e punës. Hysni Haziri nga strilësi e përmi Deçanit ka rritur që mulirin e vjetër ta kthej në biznes fitimprurës. Krahas ti, ai ka edhe një restorant vogël ku ka punësuar të gjithë familjen, por edhe ky, si shumë veprimtarit të tjera, janë dëmtuar nga pandemia. Mulliri i hajërisë të epërm të Deçanit është shumë i vjetër. Pozita volishme dhe sasia mjaftueshme e ujit bëjnë që prodhimi të jetë natyral dhe shumë cilësor. Hysni Hajrizi ndjehet i lumtur që traditën e të pareve po e vazhdon edhe së të kësaj dite. Mullini është trashëgimi. Trashëgimi do të thon unë e di babgjyshi, tani edhe baba. E kanë pas mullinin, kanë punu që rokokoa, atre më punu, po na të pasi puna dhe ato skandën në nga kamet edhe neve, edhe na sot e kësa dite nuk e kemi, në më dhonë, vardojnë me punu me mullin. Krahas mullirit, në të cilin bluajnë misër rrëth 30 fshatrat e kësa jane, Hysniu të rëgon se përbal mullirit kanë dërtuar edhe një restorant të vogël, duke e zidhur kështu edhe qështjën e punësimit jo vetëm për familjen e ti. Por gjendja me pandemin ka ndikuar shumë në rënjën e numrit të mysafirëve dhe zhvillimin e veprimtarisë. E kemi bërë një restoran të afër, puna si edhe mullini edhe restorani pak mi kombinu të dyja. Vllau punon në mulli, më thonë është jemi vllau në mulli, dy djemë punon në restoran, edhe i kom edhe një 4 punëtor tjerë. Dhe para se mi fillu kjo pandemia, në më dojmë i këtë knaqën. Tashti me këtë pandemi, me restoran jo, mullini, për mullini ka punë. Mullini ka punë, binë me blu, janë dikon 30 të kusur fshatë, nësi binë gati këtë rafi duka dinë, dhe ma lejë, si binë me blu të në këtu. Plus e marin e blenë, edhe milin e blenë këtu. E për ekspertet e agroturizmit për kushtimi familjes Hajrizi nga Strelci, po shihet si shembull i mirë i gëshëtimit të biznesit të tyre në funksion të agroturizmit. Shumë pronarë me investimet të tyre janë duke ndërtuar infrastrukturën shumë të mirë dhe është një shembull i mirë drejtimin e zhvillimit të resurseve të veta. Domthonjë ka potenciale shumë të mira agroturistike për zhvillimin e turizmit. Përndryshe, në komunën e Deçanit ekzistojnë kushte shumë të mira për zhvillimin e agroturizmit, fal potencialeve trashëgimore dhe natyrore që ka ky region. Parandarjes edhe një njoftim pas një sëmundje të gjatë, ka ndruar jetë në moshën 80 vjeçare, punëtoria shumë vjeçare e televizionit Prishtinës Zade Shala Gashi. Tashmë e ndjera për shumë vite, kishte punuar në RTP si daktilografe. Varrimi i saj do të bëhet sot në orën 14 në varrezat e Dragodanit në Prishtinë. Të ndëruar të leshikues, ishte kjo e tëra për këtë edicion të lajmeve, ne ju falemderojmë për vëmendjen tuaj, një ditë mbarë, miru pafshim.